Skuadra e Partizanit do të zhvilloj ndeshjen e parë në shtëpi, në një impiant që është gati për të pritur të gjitha ndeshjet. Të kuqt, deri më tani kanë zhvilluar aty seanca servitore, ndeshje të kupës dhe skuadra e vajzave, ndërkohë që për herë të parë zhvilloj ndeshja e kampionatit. U deshën disa kohë për të sillë në jetë këtë investim të iniciuar nga presidenti skuadrës, Gazmend Demi. Stadiumi ka një kapacitet për 4000 vendesh dhe do të presë të gjitha ndeshjet e demave, të cilët tashmë kanë gati dhe logon e re që do mbizetërojnë në të gjithë territorin. Impianti është modern, duke nisur nga ndriçimi, tapeti i ri, dhomat e zhveshjes, palestër për futbollistët e trajnerët, si dhe qindra metra katror ambiente akomodimi. Ndeshja e parë e kampionatit, e cila do të luhet në këtë stadium, është ajo mes Partizanit dhe Bylisit, e vlefshme për javën e 12 të Superligës shqiptare. Interesi pritet të jetë i lartë, teksa sipas informacioneve, tribunat do të jenë të gjitha plot.